Bu nasıl bir telefon ne? Kuşak! Bu ne telefon ne? Ya mesaj. Zdik valla. Kuş komarı telefon... Hey çelim... Halo! Kuşa mı telefon açtı? Çuçu. Peki bak. Alo. O möte dreçi möte. Alo. Po. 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 Sekretariyinin tuvalet po. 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 Jo. Mijit. Ju thret sa po të kthejet. Po. Kemiel mjedra? Ha? Shka po thu? Mjedra, kemiel mjedra. Ajo në mjedra to si boronije, di shka. Uo, ta qift, boronija në jo. O, ka dalë, o, Basri, ka dalë, o, Basri. Nalë, bre, nalë, Basri, ku po shkon? O, po shkoj ta dirë dhe që ti hi ku ma kalon në manit. Qo këta? Hi. Hi? Po. Ke që ta hi e qitja? Po, jo, bre, po. E dhune pak ma gare, ku m'kollë në burë drunit. Po? E tash mu ka përzit, s'pi ti shkoj, drit, shkoj, drupë. Po, lidi. Qype, ke që ta e qitja? O, po, bre. E ku peqan tash? Tash peqoj, një pjesë drejtë me thonë, ku më dirë në shpuzore të kadetit, me pas t'i ofër. Po. Një pjesë du me qu... Mirush, ka pas qef shumë me shkun Mirushin gati, po, shumë e ka dasht Mirushin. Një pjesë peqoj në Dragosh, se ka vendinje, s'ka ja, këtim. Ja, po, po, duhet atje, po. Një pjesë peqoj në Tyrki, me Efesus. Atër që i nakuni ka pas mitë shumë zhik, pa thonë, Basri, më zdek shra pashku dhe i herë. Edhe një pjesë... Një pjesë peqoj të rapi, në prizen ka pas qef rapi në atë lisen e madhe, pa thonë, qëtu kom qef. E ku shkojnë e në prizen e vizitoj, qëtu, qëtoq. Atë vitë për cilë, unë, mos lëve, ha? Shko në huaj, jo. Pse? Pesh doktor Beharit, a keni lejmër doktor Beharit? Ha, që unë e lejmëroj, mos ki gale. Kujdes që shpi lejmëroni, kujdes që shpi lejmëroni se i bje krestuj, e ka shu zemra në isan qështu. Ja, ja, që i venonin, që ta që kanë qëtë. Në i thuj, ka rapi kanë tru, pa e pesu shme. Po, që ashtë. Më zi ka zë kuqyr që ka nëmëtori që ka bose, një në gjokë. Ja, ja, më s'ki gale, ti heq, më s'ki gale. Atë vitë për cili, Basri. Në ka nevoj, bënë i fort. Ona? Po, më su mërzit. Këqyr mi mirë aplikantat. Po. Edhe gjemës, gjemalis, gjemali të thuj, dhe qelë të pamin, në ambasadë për tre ditë, vi njesë më po. Po vi po të partijë jo, të Basrit. Jo, s'po vjen iqë, s'po vjen rri këthej rrugën. Ja, ja, ma mirë. Miru po fëshim, shijem. O, nale o, Basre, nale o. Ibrahim! Ka luit njeri. Kjo shefi, ko morë me shefin. Po, na vje mirë. Më desht me pru me kjerë se thash përna e këtë na pojnë këtë gjeni unë e vogël tu. Pajtonë që është gjeni.